Një autobus pasagjerësh doli nga rruga pasi e përplasi afër gomës një makinë tipit Benz, që po e ndiqte me shpejtësi nga pas duke shënuar kështu plagosjen e 10 personave nga 15 pasagjerë që gjendeshin aty. Ngjarja ndodhi në afërsi të një qendre tregtare në Tiranë rreth orës 18:00, kur një mjet i Benz me targa TR2011U përplasi autobusin e linjës Tiranë-Elbasan me targa AA955HG, i cili përket kompanisë Era Travel. Të plagosur mbetën 10 persona, ku mes tyre janë edhe drejtuesit e mjeteve, ai që shkaktoi aksidentin me inicialet A me tani, i cili po merret në pyetje, si dhe shoferi autobusit. Ndodhemi në urgjencën e spitalit të traumës, ku kanë mbritur 10 persona të cilët u aksidentuan nga dalja nga rruga si pasojë goditjes nga një automjet tjetër të një autobusi të linjës Elbasan-Tiranë. Të 10 personat, sipas mjekut Sami Koçeku, ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Është vetëm një 65-vjeçare lumturi brahe, e cila është me plagë më të rënda. Nga të dhënat paraprake mësohet se mjeti i Benz ka qenë duke udhëtuar me një shpejtësi mbi 100 km/h, kur përplasi autobusin, si dhe shoferi kishte konsumuar alkol. Për një raport, disa studentë të plagosur lehtë pohuan se kishin ndjerë përplasjen pasi ndodheshin në pjesën e përparme të autobusit. Në këtë mjet shumica e pasagjerëve ishin studentë që ktheheshin nga Tirana në Elbasan. Dëshmitarët në vend ngjarje pohojnë se rreth gjysmë ore pas aksidentit nuk ka pasur lëvizje apo ndihmë nga askush, derisa pasagjerët po dilnin nga dritaret duke thyer xhamat.